Falja e namazit të Kurban Bajramit në Tiranë kryhet në orët e para të mëngjesit në sheshin Skënderbej. Kjo tashmë është kthyer në një traditë të përvitshme dhe të konsoliduar. Në këtë ditë të veçantë, besimtarët luten që ata dhe të afërmit e tyre të kenë shëndet e begati. Këto ishin urimet e tyre në orët e para të mëngjesit. Ju uroj gjithë besimtarët musliman gëzuar Bajramin sa më shumë paqe, harmoni midis njëri tjetrit. Zoti ja pranon Kurban Bajramin, gëzuar gjithë. Keni bërë Kurbanin? Po, inshallah tani do bëjmë me lehen e Zotit. Kjo është festa më e bukur për neve, është festa e sakrificës. Zoti ja pranon gjithë dhe gëzuar mbarësi. Gëzuar Bajramin. Uroj gjithë muslimanëve shqiptar, gëzuar Bajramin dhe uroj një vit sa më të lumtur. Si do ta festoni sot? Ne vetëdojmë me familjen, do shkojmë te prindrit tan. Ashtu siç feston gjithë musliman, do thërim kurbanin. Hello from Turkey, gëzuar Bajram. Gëzuar me gjithë, gëzuar si çikua gjithë shnosh. Zona prof mare mirë, alhamdulillah, rebilajin e mine, bismillahirrahmanirrahim, di Zotit. Si do ta festoni sot? Me familjes, me gjithë dashurit. Gëzuar, shiqet ju ka gjithë shnosh e mirë. Sami Allahu liman hamida. Kreu i komunitetit musliman të Shqipëris, Bujar Spahiu, uroj që kjo festë të sjellë paqe për të gjithë shqiptarët. Duke ju lutur Zotit që gjithësis, që kjo festë e Kurban Bajramit të sjellë paqe, mirësi, begati në familjet shqiptare dhe anë kënd botës. Një mesazh të veçantë kreu i KMSH u adresoi dhe shqiptarëve të Kosovës. Ne i lutemi Zotit që tensionet dhe të gjindet gjuha e përbashkët, e maturisë dhe e zgjidhjes për ato çështje të përbashkëta kudo që janë ato dhe në Kosovë posaçërisht. Kurban Bajrami është festa më e rëndësishme e kalendarit të besimit islam pas Fitr Bajramit. Simbolika e kësaj feste është bërja e kurbanit dhe shpërndarja e mishit të kurbanit tek njerëzit në nevojë. Pas faljes, festa vjen më pas në çdo familje me drekën e madhe të Bajramit.